të shire sërë. Kemi dalë të suksesit, visë për du mi komentu këta, kapja e bordeve. Ma, une e këmë të gjukë këta, shpesha të thonë kapja e bordeve, mirë për nuk kur nëse si i në gjendit, u ma dhonë mu një shambull, një, dy, dush me thonë me amër, jo vetëm fjallë klishe. Në mënë bordet të cilat ne i kemi qenë, për shumë të marëm bordin e RTK-s që kemi qenë, gjitha organizatën ndërkomtare e kanë lavdru si një nga proceset nështë më të ndeshme dhe më ferë që është bo. Auditoria përgjithshme mendojnë që shumica e vlerësojnë si një nga autoritetit më kompetente. Drejtoresha e autoritetit regulativ të ujit, gjitha, po më në gjitha, asë nuk ka pas lidhje me subjektin politik, e në anën tjetër, po ashtu përfshin sa nga profesionistët më të mirë që i ka Kosova, disa kanë ardhën nga diaspora, po ky proces është vazhdan, mirë po në vitin e parë, nëse shkoj me emrimet e veçanta, une i kam në list 147 emrimet që mbo, dhe gjitha kanë qenë të vlerësume, qoftë nga vendi, ashtu dhe nga... Zotja, për sigur e konteston në rritin ekonomike, të rritja ekonomike është bo për shkak të hapjes pandemisë dhe ka qenë normale në zëgjilobin. Nuk është e vërtet, në fakt, nuk është e vërtet. Edhe kjo për në befasën me ardhë për Ilumina Bliqikut. Për asyë sepse rritja ekonomike mesatare në Balkani për ndimor, ka qenë 5.7%. Kurse në Bashkimin Evropian ka qenë afërsisht 4.2%. I vetëmi vend në rajon që ka pas rritje kasit madhe e reali ekonomike është Kosova, që ka pas mbi 10%. Tash, me këtë, sepse po banalizot dhe diskutimi, me këtë në nuk e mahoj që ka pas kjo rritje ekonomike, këtë vit është përcjell po ashtu dhe me inflacion. Në më është përcjell me 3.4 viti 2021, ka pas dhe mesatarisht 3.4 inflacion, apo rritje të çmimeve. Por, inflacion 3.4% e ke pasë edhe në Shqipëri, ke pasë inflacion edhe në Macedoni, i vetëmi dalem është që këto vende kanë pasë rritje ekonomike sa gjysme e Kosovës. Po du më nëmëll të polimika të Memi Krasnisit. Memi Krasnisit që faktikisht sot edhe qushë njësi edhe ditën, edhe emisionin, që është në Rubikon, dërsa Lëmiri është në presing me Leon,